Përshëndetje nxënës. Uroj të jeni mirë ju dhe familjarët tuaj. Takohemi sot në lëndën Edukim për Shoqërinë. Tema: mallrat dhe shërbimet. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi përkufizon termat: prodhoi, produkt, prodhim, mallra dhe shërbime. Kupton se njerëzit i fitojnë parat duke kryer punën. Zbaton njohuritë e fituara, duke u përgjigjur pyetjeve lidhur me idetë dhe konceptet kryesore. Burimet dhe mjetet didaktike. Libri nxënësi, foto, mallrash dhe shërbimesh të ndryshme, fletore, mjet e shkrimi. Fjalë kyç: mallra, shërbime, produkte, prodhime, paga, defekt, risi. Lidhja me fushat e tjera. Gjuhë dhe komunikim. Matematikë. Çfarë ju vjen në mendje nxënës kur dëgjoni fjalët mallra? Po shërbime? Atëherë malli është një produkt që prodhon një biznes. Në figurë mësuesja ka paraqitur disa produkte. Në foton e parë kemi bukën, e cila prodhohet në furra nga bukpjekësi. Kemi prodhime të ndryshme të bulmetit, djathin, gjizën, kosin, gjalpin. Kemi prodhimin e vajtollirit dhe torizit. Pra, të gjitha këto janë mallra. Ndërsa shërbimet që ofrohen në komunitet janë të ndryshme. Në foto keni disa shërbime. Kemi një kuzhiniere që po gatuan, një rroba çepose që po çep rroba, një teknik që rregullon makina, një berber që na ofron qethjen e flokove. Kemi edhe shërbime të tjera. Kështu nxënës, pra sot do të shohim së bashku si kryhet një biznes në komunitetin tonë. Ju e dini tashmë se bizneset janë vende që shesin mallra dhe shërbime. Një mall është një lloj produkti që një biznes prodhon ose shet. Prodhoi është një fjalë sinonime me fjalën bëj, kurse prodhim quaj më të bërit e mallit. Një shërbim është puna që një biznes bën për të tjerët, si që është prerja e flokëve ose riparimi i makinave. Bizneset në komunitete punësojnë njerëz për të prodhuar dhe për të shitur mallra ose shërbime për klientët. Punonjësit paguhen për punën e kryer dhe në këtë mënyrë ata do të plotësojnë nevojat dhe dëshirat e tyre. Mallrat dhe shërbimet janë për të shitur. Nëse ata nuk shiten, biznesi nuk mund të paguajë punonjësit. Prandaj, punonjësit duhet të bëjnë më të mirën që mallrat dhe shërbimet të jenë të mira dhe të kënaqin ata që i blejnë. Pra, bizneset nuk duhet të prodhojnë mallra me defekt. Defekti është një emet ose një gabim që vihet rreth e malli. Kalojmë tek puna me librin nxënës. Mallrat dhe shërbimet. Pra, në libër do të shikoni figurat dhe do të diskutoni rreth situatës. Pastaj do merrni informacionin që mësuesja dha për mallrat dhe shërbimet. Pasi të merrni informacionin e duhur, do të plotësoni ushtrimet në faqen 67. Në ushtrimin numër 1 do të plotësoni fjalitë me fjalët e duhura, me ide dhe konceptet kryesore të mësimit. Pra do t'regoni qëfar janë mallrat, qëfar janë shërbimet, produktet, bizneset e kështu me radhë. Në ushtrimin numër 2 do të jep një përgjigje pyetjeve duke zhvilluar kështu aftësitë të menduarit. Ndërsa tek ushtrimi numër 3 do të plotësojmë tabelën duke zhvilluar shprehit e qytetarisë. Në plotësimin e tabelës nxënës do të lexoni situatën. Pastaj do të zgjidhni vetë profesionin që dëshironi sipas rubrikave të dhëna. Ushtrimi numër 3 do të punohet në fletoren e detyrave të shtëpisë. Punë të mbarë. Faleminderit.